Eva, sot për shumë e një tim, shumë dëshika kam mundu me ta lonë në nozën gjeshtë, në nozën fakfak. Po jo dëne me bo që të një trekë, që për ja mësoj. Shko ne asaj qikës, edhe veç të një ojtë ti qikë. Shko... A u bo... Qërën, qërën, qërën. Një, dë, tre. Luhë, luhë, Djema, shumë dëshika kanë më mundu sot për shumë Valentin mi a u lënë në nazën gjeshtë, në nazën fak-fak. Po që për jam mësë juve një trik për me bo për këtë ditë? Me qitë shto vedo pali dhe një minutë që po shoj që jëm ka qëzgisht atë nësëm për një audiencë që i kom të tri. Ha, s'po ma.